njeriu ashtu siç ka dëshirën e të ngrënit gjithnjë dhe sa shikon një ngjyrë ushqimi kërkon dhe ngjyrën tjetër. Dhe nuk ngopet e trashet dhe prap nuk gjen rahat po ashtu edhe tek pasuria. Edhe pse ai kërkon dhe e mbulon atë nevojën e vet, prap ai kërkon prap që të ketë prap, derisa i bëhet një lloj vesi i cili nuk del dot më prej tij. Dhe nga aty pastaj ngarkohet me këtë vesin e mos ngopjes dhe mos si themin duke lënë dinjitetin, duke lënë karakterin e bukur të njeriu dhe shkon drejt marrjes pafund. Kjo jo vetëm i shkakton njeriu si themin ulje, poshtrim tek sytë e njerëzve, por i shkakton njeriu edhe një lloj si themin një lloj karakteri i cili nuk gjen dot karar, nuk gjen dot rehati. Dhe kjo fillon pastaj jo vetëm në pasuri. Kjo fillon në çdo lloj gjëje, ai kërkon dhe nuk gjen rahat. Kërkon e nuk gjen rahat. Dhe këta njerëz si vetëm kaq, po i përshtillet nga pas edhe vepra e kooperacisë, sepse atë që ai e kërkon nga të tjerët, siç thatë me makutëri, është e pamundur që ai ta lëshojë me nga duart e tij. Bëhet njëri tepër i vështirë në vetvete, bëhet njëri tepër i egër në vetvete. Prandaj domethënë i mvishen njeriu këto lloje, si themin vesësh të ulta, të cilët e nxjin, e degradojnë, ose mirë themin e burgosin në shpirtin e vet katran. Burg. Prandaj nuk gjen njeri, është si një lloj, thot profeti, tamam në shem se ai që ha e nuk ngopet. Është e vërtetë. Ka njerëz han, nuk ngopen, nuk gjejnë begati. Ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam thot, çka të vjen kjo para lirshëm, Allahu xhaleshanu jep begatin atë. Çfarë të vjen me lypje të tepruar, pa nevojë, Zoti nuk t'i jep begatin atë. Prandaj begatia në pasuri nuk është pasuri të shumë, jo. Begatia është të kënaq Zoti me atë që ke, një, të mjaftoj ajo pak që ke, nuk nevojitet shumë. 2. Dhe tjetër begati është njeriu është i qetë me veten e tij kur ai e përdor të pasuri. Dhe është e pamundur që ai që e merr me makutëri të jetë i qetë në vetvete. Është tepër njeri si themin e gryks, tepër lups, nuk ka të ngopur.